Nga Shqipja e naimit në Shqipen trendi, praktike, atë që ne përdorim tashmë në gjuhën tonë përditshme, sidomos kur komunikojmë me telefon celular, si FLM, KLM, TKG. Ju kuptua gjë, mua zakonisht këto përkthime mi sjell nipim 15 vjeçar. Një nga njësit më të mirë të gjuhës Shqipe, profesore dhe Montupe, qetëson duke thënë se shkurtimet janë një pasojë domosdoshme jetës së përditshme, ku shpejtësia e teknologjisë ndërlidhet me shkurtimin e fjalëve. Ai vetë është një përdorues si këti formati i gjuhës së shpejt. Pse jo, KLM, edhe unë e përdor KLM, KLB, po mund këtë shumë, po është një kod që i kanë të rinjtë. Mas 100 vjetës, mas 50 vjetës do kënë kod tjetër, pa një sigurt. Suela, Klara dhe Denisa janë gjithashtu tre vajza të cilat pranojnë që në komunikimin e tyre të përditshëm, zbatojnë të njëjtën gjë. Edhe shkurtimet e fjalëve shqip janë sidomos në komunikimin ndër personal ose me shokët casual, ndodh që të përdoren dhe ato. Casual. Siç sa po e thash, domethënë. Nuk jam shumë dakord për shkurtimet të tipit që të heqin thjesht zanore dhe të shkruajnë tip bukur BKR, po për këto shkurtimet FLM, KLM, thjesht për shpejtim kohë. Okej, nga prindi ta, domethënë është e përshtatur edhe mundohen që të hynë dhe ata dhe të rinjtë. Dhe më pëlqen kjo pjesa, por përsa i përket pasaj pjesës formale, normale që jam tek pjesa, do më thënë, e gjuhës dhe kanë shumë të drejtë, do më thënë, që ngrihet si problem. Por ka një rrezik serios si pas profesor Tupes. Ajo, mund të jetë përshtatja e Shqipes me gjuhët e tjera. Rreziku që ka nosë shqirë nuk është hyrja fjalëve të reja, se fjalë të reja do hyrën kjo se vjen një nocion i ri ose një objekt i ri, si kompjuteri. Do quaj kompjuter, se kompjuteri thonë gjithë, mund të quaj dhe ordinator, për nese. Rreziku është që Shqipja mund të globalizohet, ku prekën strukturat e thellë. Shpreha më ka marrë malli, po përdoret, gjithmonë në më pak, tani është më ke munguar, po pse e kemi zëvëndësuar në? Ishë në vëshme jo, më ka marrë malli shumë e bukur, sepse është mrapa përdorimi i anglishtes, I miss you, i frëngjishtes ty më manke, i italisës mi se mankato, mankata. Klara është studente në La Sapienza, por ajo ende duket se i ka rezistuar për shtatjes në Shqip, duke ju shkruar prindërve vazhdimisht kështu. Më mungoni apo më ka marrë malli? Unë shkruaj më ka marrë malli. Historia, muzika dhe gjua identifikojnë popujt dhe me sigurim një ditë të gjithë ne do të japim diçka nga vetja që gjua të mbetet shtylla jon kurrizore e paprekshme.